Do të flasim për absolutisht gazetaren më të madhe të Italis, të paktën në shekullin e 20. Ajo është një grua e cila ka treguar që përveç një profesionist të shumë e zonja është edhe një grua e fort. Megjithatë, këtë herë do të flasim për shkrimet e saj, për atë që ajo nga gazetaria e përkthehu në art, në artin e të shkruarit. Dhe sigurisht me të njëjtën kënaqësi ne mi presim një Mikesh Tonën nga votimet Pegi, e cila na përfshin kaq shumë në atë çka librat përcjellin, saqë na detyron të shkojmë dhe ta kemi në duar. Klevisi e ka momentalisht, për një gjë tjetër do të ndodhe edhe me ju. Aida Bardh është me ne në studio. Mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Është shumë kënaqësi gjithmonë siç po bisedoja edhe me Klevisin që parë. Është shumë bukur dhe ndihem pothuajse si në shtëpinë time këtu. E di që do të vish këtu, sido që të jetë. Penelopa në luftë. Oriana Fallaci flet në shqip. Intrigante shumë dhe kopertina. Ka bërë bujë të paparë në Shqipëri ky libër dhe gjithmonë më tepër unë jam i lumtur që Pegi sjell libra të bujshëm, sepse publiku i do edhe i vlerëson. Këtë herë, çfarë ndodhi me prezantimin e këtij libri? Në të vërtetë Oriana Fallaci nuk është e panjohur për publikun shqiptar, ka ardhur dhe me tituj të tjerë dhe mua më vjen mirë që ne po sjellim, si thua, librin e saj të parë që ka shkruar ajo në përtej artikujve, përtej informacionit që ka ardhur për imazhin që ka krijuar nga televizionet italiane. Edhe jo vetëm nga televizionet, por edhe nga librat e saj të tjerë. Në këtë libër kemi një Orian të butë, kemi një Orian ende në fazat e saj të para të edhe të shkrimtarisë në kuptimin e narratores, por edhe të artikujve të tjerë që ajo do të shkruaj më vonë. Dhe ndoshta mund të jetë një, themi një, jo cen, por një mangësi e rinis ose e mos përvojës, që me kalimin e kohës humbasim atë naivitetin rinor. Dhe në këtë libër ne gjejmë naivitetin e parë, naivitetin e hershëm të rinisë edhe të vajzërisë Oriana Fallacit. Ne në fakt jemi mësuar me një Orian të ftohtë, shumë të fortë, duke një grua e cila është nga këto burneshe, i themin në Shqip, që bën gjithçka, është e prerë, në lajme duhet t'jesh e tillë, apo në raportim duhet t'jesh e tillë, apo në gazetari duhet t'jesh e tillë, vetëm gazetarinë kulturore pastaj që të lejohet pak t'jesh e ndjeshme, e t'japësh mendimin tënd. Ti e përmend pak që shohim një Orian tjetër, jashtë këtij konturi të profesionit të gazetarit. Nuk i humbet asnjëherë ato, të themi, karakteristikat e qëndrueshmërisë, të kryenëqësisë, të folurit hapur dhe padorashka. Me gjitha të, këtu kemi një personaj kërësor që është Giovanna, asaj para pëlqen të thrasin Gjo pikërisht për këtë arsye që të t'japi imazhin jo një gruaje të brisht, por të një gruaje të fortë dhe të fuqishme dhe që mund të përballet me çfarëdo lloj burri për nga inteligjenca dhe për nga themi hapja shpirtërore që ka. Dhe Giovanna niset në Amerikë për të shkruar një skenar filmi, për të kontrolluar, për të parë vendin ku do të zhvillohen ngjarjet e filmit të saj etj. Por në këtë moment ajo do të rigjejë një dashuri të vjetër, një dashuri fantazëm, themi, të një ushtari amerikan që dikur e kishte dashuruar në kohën e luftës. Fakti është historik tashmë që në kohën e luftës ushtarët amerikanë kanë zbarkuar në Itali dhe ka ndodhur realisht sepse vetë babai i Oriana Fallacit, një antifashist i bindur, po ashtu edhe jëma, kanë strehuar ish aleat, themi, dhe ushtrisë amerikane. Ky është një fakt autobiografik të cilën ajo e përcjell në librin e saj. Dhe këtë person, këtë dashuri adoleshenciale, të cilën ajo e kishte imaginuar pothuajse të vdekur, e rigjen befas në New York. Dhe nuk besoj se e kemi parasysh se si jemi në momentin e parë të dashurisë të gjithë ne pothuajse, mirë po dora dorës, pikërisht, dora dorës që përballemi me realitetin, me karakterin e personit që kemi përballë ose na shfaqet një anë e kundërt e asaj që kemi imagjinuar. Kështu që dhe Giovanna dora dorës do zbuloj që Richardi nuk është personi që kishte ëndërruar, Amerika nuk është toka e premtuar të cilën ajo i kishte menduar si tokën e pafundësisë së mundësive,
sepse do të zbuloj që Amerika ka dhe anën e saj të egër, ka dhe anën e saj të themi pothuajse të mekanizuar. Njerëzit kanë humbur në një farë kuptimi, kanë humbur shpirtin e tyre dhe janë kthyer në makineri dhe në funksion të punës, në funksion të ngritjes së atyre gradacelave. Dhe në gjithë këtë galeri personazhesh, nuk do harroja pa përmendur edhe personin tjetër, si thua, alter egon amerikane të Giovannës, që është Martina. Dhe kemi, si thua, përveç dy botëve, lashtësia e Evropës, gjithë themi backgroundi, po shpirti që ushqen Evropën është tek, i ka rënë tek lashtësia e saj. Ndërkohë që Amerika është e gjitha e rindërtuar, por në shëmbullim të Evropës. Në një farë mënyre janë dy vende që përpiqen të ndjekin njëri tjetrin dhe nuk dihet se kush merr nga njëri dhe kush merr nga tjetri. Dhe në Giovanna në këtë botë amerikane fillon të ndjejë zhgënjimet e para, sepse ndjehet, shikon që në rrethe të caktuara njerëzish ende ai themi të drejtat e njerëzit që tashmë nifen botërisht që si Amerika nifet si vendi i fortë më i fortë dhe shikon që racizmi vazhdon, shikon që homoseksualizmi ende nuk arrin të shfaqet të haptazi 100% përballet me persona që i tregojnë anën e egër të Amerikës, jo atë anën të cilën ajo e kishte ndërruar prej kohësh në pra gjej një botë tjetër nga ajo çka kishte perceptuar deri në atë çast. Ja. E bukura në të vërtetë e këtij libri është që ajo si grua në një farë mënyre rritet dhe heq dorë nga ky lloj naiviteti që përcakton rinin ose nga kjo mos kokçarje. Ndoshta janë dhe edhe plagët që merr jo vetëm nga dashuria me Richardin, por dhe nga dashuria që ushqen dhe për shokun e tij Billin, krijohet një trekëndësh i çuditshëm dashurie që në një farë mënyre nëpërmjet këtyre personifikohen edhe karakteret të ndryshme të evropianit apo të amerikanit apo të një personi që është i gjithë pushtetshëm themi në Amerikë. Po sigurisht që Oriana e njeh mirë këto edhe në bazë të karrierës dhe eksperiencës së saj, një gazetare e cila nuk ka qëndruar vetëm në studiot televizive, por ka bredhur pothuajse të gjithë botën për të raportuar, ka qenë një reporter e lufte, ndër më të famshmët në botë dhe kam idenë që e njeh shumë mirë këtë pjesë. Ndjehet besoj informacioni gazetares që ajo ka. Në të vërtet, duke qënë se ky është libri i saj i parë, është botuar në 1962, dhe ajo ende nuk kishte bërë këto gjithë eksperiencat, sepse në 1956 ka shkuar për herë të parë në New York, dhe ka shkuar dhe një tip reportajë, 7 mëkatet e Hollywoodit, dhe më pas ka marrë pjesë si gazetare lufte në Vietnam, madje në Meksik është plagosur dhe e pandenin të vdekurve ka qenë vetëm një prift që ka arritur ta shpëtoj, sepse ai e kuptoi që ajo ishte ende gjallë dhe për fat të saj të mirë, do të thonë, arriti të ta çonte në spital dhe të shpëtonte. Dhe megjithatë, në këtë libër, si të thuash, ndjehen të gjitha tematikat, të gjitha karakteristikat e saj si autore. Autorët në përgjithësi kanë të gjithë shkrimtarët në librat e tyre të parë, si të thuash, derdhin tematikat në të cilat do t'i zhvillojnë më pas në gjithë krijimtarinë e tyre. Pra, nëse aty përfshihen dashuritë e pamundura, përfshihen karakteret e ndryshme të njerëzve, mënyra se si ajo i përshkruan personazhet dhe një nga një në librat e mëpashëm ajo do t'i shfaq të gjitha këto karakteristika dhe të ngacmohen temat e para të diskutimit dhe argumentet që kërkon më tepër nga vetja. Patjetër. Për mua është një nga librat më të bukur të Orianës, sepse se thjesht thash, nuk ka egërsin e penës në librat e tjerë, ka ende butësi, ka ende sentimentalizëm, është libër që lexohet shumë thjesht, nuk është se ka ndonjë filozofi të jashtëzakonshme. Ka gjuhën për të kuptuar. Gjuhën nuk e ka shumë të thjesht në sensin që
por rrjedh si libër. Rrjedh si libër dhe të përfshin. Është kuptuar, të përfshin shumë sepse sidomos femrat në disa momente aty do gjejnë veten. Oriana ngre krye ose Giovanna ngre krye ndaj asaj botës të ëmës, të cilën e kujton në her pas here gjatë gjithë rrjedhës së romanit dhe thot në një moment që nuk do doja kurrë që të përfundoja duke qarë si ime më, sepse ajo ndërkohë që vetëm dinte të lante, të shplante, të gatuante, të kujdese për fëmijët, mirë po nuk kishte personalitetin e saj si grua, nuk kishte individualitetin e saj si njeri. Dhe mua në këto gjithë shkrimtarët feministe që kemi bërë ne, ndoshta Oriana është më kryenetësha të themi dhe shpërfaqet në mënyrën më të hapur, më nuk do thosha brutale sepse është shumë e rëndë si fjalë, por me të gjithatë karakterin e saj kryenetësh. Dhe nuk di që të fshihet apo të ti ndërtoj fjalit duke menduar se çfarë do mendojnë të tjerët. Ajo shkruan atë që ndjen vetë dhe pik. Shprehet e vërtet. Po, shfaqet e vërtet. Shumë me të gjitha mendimet edhe ndjesitë ndoshta. Po diskutoja me dikët me ca miqtë e mi sepse Oriana normalisht ka folur edhe kundër terrorizmit, ka folur në një farë mënyre të gjithë mendojnë që ajo është kundër islamizmit, por mendoj personalisht mendoj që nuk është kundër islamizmit, është kundër terrorizmit dhe mënyrës se si shfaqet ai, duke mos i lënë kohë gruas të ndihet si individ, por duke e futur brenda asaj suazës, brenda atyre kornizave të cilat i përcaktohen nga disa ligje të vjetra ose nga kanuni në Shqipëri, është për mua mendoj që është një nga gratë më mendje hapura dhe është më të mençura, pra, është realiste situatat edhe me përshtypjet të cilat ajo jep. Në fakt mua më vjen çuditshëm të mendoj që Oriana mund të jetë butë, mund të jetë këndshme, mund të shkruaj ndjeshëm për dashurinë edhe po lexoja thjesht disa pasazhe të librit që janë shumë interesante. Është e kuptueshme që në momentin e parë të ka ndodhur që ty të vinë njerëz edhe të thonë kur e kemi marrë librin e kemi marrë me një skepticizëm për të parë një dashuri të egër, e cila nuk është si ato të përditshmet që ne jetojmë. E kanë lexuar librin ndoshta me një lloj skepticizmi që Oriana do të jetë ashtu siç është në figurë edhe në shkrim. E kanë pretenduar këtë gjë lexuesit? Nuk e di pse e ke mendimin që Oriana në figurë. Mua nuk e di pse më duket gjithmonë një grua shumë e brisht ajo. Kur e shikoj për shembull në foto, pavarësisht se ka atë qëndrimin me atë cigare e përhershme që e mban në dorë dhe ka atë qëndrimin prej një gruaje të pamposhtur. Të sigurt, pra. Të sigurt në vetë. Por zakonisht gjitha këto lloj grash kanë, po ti shohësh me vëmendje, kanë një lloj shikimi që e shprehin ato brishtë. Pikërisht, domethënë atë vështrimin e saj për mua më duket si nuk e di, si një drenush nga ato, drenushat e trëmbura që për t'ju kundërvend gjithë botës, duan që të... Kanë qitur këtë fond t'imajit para shqitjes. Pa tjetër. Me gjitha të, shumë njerës kanë menduar që do jetë në rrymën e përhershme të romaneve të Falaçit, në sensin që do përshkruaj mizori, do përshkruaj me një pen këshu pothuese të rept edhe... Mirë po, ajo është më butë këtu. Ajo është butë, ende, thash, karakteristikat e Giovanës janë pothuajse karakteristikat që ka Oriana Falaçi në të vërtetë. Me gjitha të, unë mendoj që përballja me vështirësitë nuk ta humbet brishtësinë dhe naivitetin. Thjesht të bën më të vetdijshme se çfarë ke përballë. Dhe duke qenë se kjo lloj vetdije rritet siguria tek vetja dhe gruaja nuk friksohet përballë çdo elementi edhe të parëndësishëm fare. Pikërisht. Domethënë i merr gjërat ndoshta më me qetësi dhe i llogarit çfarë pasojash dhe çfarë të mirash ka çdo lloj qëndrimi që do të mbash. Gjua të cilën ajo ka përdorur në këtë libër, përqendrohemi pak, mund ta kuptojë çdo kush? Patjetër, është e thjeshtë. Është e thjeshtë sepse shkruan shumë hapta, si shumë qartë, nuk ka nënkuptime, nuk ka forma të ndryshme të shprehurit gjëra. Jo, ajo flet shumë qartë, flet haptazi për gjithë ato ndjesitë dhe unë them, mendoj që çdo grua ka për ta ndjerë veten pjesë të asaj. Në një moment më kujtohet një dialog
interesant që bën me, me Billin, një nga personajet që mua me dëvërtet më tërhej shumë e si personaj. Billy i shkrua një letër në fakt dhe i thot që ti ke ardhur në këtë jetë si grua dhe do t'jesh dhe ke ardhur vetëm, ke lindur vetëm. Njerëzit që ke përreth do t'jenë pranteje për një periudhë të caktuar kohe. Mund të t'japin të dashuri, burri, nëna, mund të t'japin një gotui, do t'jenë... Mm-hmm. Por, në momentin që ti do biesh dhe do jesh ti vetë ajo që do ngrihesh në këmbë. Pra, të jep një forcë të jashtëzakonshme këtij libër, nuk është ai që i thjesht karamele në sensin që ka këtë dashurinë e pamundur. Dashuria vërtet mund të jetë e pamundur ose mund të jetë e jashtëzakonshme, mund të jetë shumë e bukur, por është mesazhi ai që të përcjell. Nëse ti arrin ta hedhësh pas dhimbjen e kësaj dashurie, të ngrihesh në këmbët e tua, atëherë je zonjë vetes. Pra themi që Jo dhe Richard nuk bashkohen në fund të librit. Ta shtimu, si ndjerë gjitha. Ta nuk da thot dhe do të gjithmon kështu ma idën, sëpse do të lërë dhirë në fund këto kuriositetet dhe nevojshme. Unë do më duke i më shumë interesante linja e dytë me Billin se sa me Richardin. Ja, në nga të smoj këtu. Ka dhe shka të ndërmi. Pra, ka dashuri. Brënda ka një mision i cili meret nga Jo, dhe sigurisht në të një të nko duhet të thënë që ka dhe mesajit, që ka do të përcilën apo në vajet se ne femra do të gjejmë veten më shumë ndoshta. Ajo mendoj që Oriana nuk shkruan për femra apo për meshkuj. Dhe kjo ka, këtë ka dashur të bëj gjithë jetën e saj, duke treguar themi karakterin anën e saj të fortë dhe të paepur, edhe në shkrimet e saj dhe në librat e saj tregon që individi nuk është i ndar, as femër as mashkull. Individi është qënja që të ka krijuar Zoti. Që ka emocione dhe gjithë qëtë tjetër. Në përgjithësi, letërsia, shkrimet, arti, të letëzuarit nuk ka moshë dhe nuk një seks në darje seksuale, kështu që të gjithë mund të letëzojnë gjithë shka. Përse Penelopa në luft, më duke shumë intrigues titulli? Besoj që ne dim tashmë historinë e Penelopës, që ishte e përkushtuar ndaj familjes, që duhet të thurte dhe të shturte atë përkurën në Telajo. Mm-hmm. Mua më kujtohet dhe filmi me Odisen, për fat të mirë e kam përkthyer vetë. Dhe njo... Që të kujtohet mjaftë të mirë. Njo me detaje dhe filmin, dhe besoj që duket qartë. Penelopa nuk është më... Penelopa, por është Odiseja. Është ajo që do përshkoj detrat, dhe ajo është ajo që do marri jetën, frerët e jetës së saj në duar, dhe do të vendos ajo se çfarë do të bëjë me jetën e saj, dhe jo të tjerët. Jo mutusit që e rrethonin as i biri, as nuk do të jetë kur në pritje, por do të vendos për çfarë do të bëjë ajo, me ndjenjat e saj, me jetën e saj, me punën e saj. Ishte një përzgjedhje juaja që t'ja jepnit po një gazetare në profesion të shqipëronte këtë libër Betty Newmans? Në fakt, menduam që në fillim t'ja jepnim dikuj tjetër, një përkthyesje shumë të mirë, mirë po duke qënë se ai, menduam që Beti do ishte më e përshtatshme, sepse i përshtatet dhe gjuha, mënyra se si ajo përcillet në publik në momentin që në momentin kur shkruan apo që transmeton atë, dhe ka një farë temi paepshmërie edhe tek Beti që ndoshta mund të shkojë mirë. Pra mund bëte një përshtatje të mirë pra të asaj çka realisht Oriana ka dashur të shpreh. Dhe në këtë rast vjen bindë që mbesoj dhe mirë dhe jeni të kënaqur. Pa tjetër. Kështu që Betty Newman takohet me Falaci në këtë libër, Sjell Peggy, një libër fantastik që me njëherë ju duhet të lexoni. Ne sigurisht do të lexojmë, kemi fatin që miqtë mirë na e prezentojnë në këtë studio. Kështu që unë të falenderoj Aida që edhe sot ishe me ne, besoj i tham të gjitha. Besoj që po. Do të përshkrimi nga smuam sa duhet, ju mbetet ju të lexoni dhe të informojni se çfarë ndodh. Ne kemi edhe faqen në fundin e këtij libri. Mm-hmm. Ne kemi edhe faqen tonë të Facebookut dhe normalisht gjithmonë i thuash i ftojmë lexuesit që të shprehin mendimet e tyre. Duam që të krijojmë një marrëdhënie
themi interaktive me lexuesit në mënyrë që gjithse kush të japi mendimin e ti. Nuk duam të mbetemi në faktin që libri ishte i bukur. Duam të dim se çfarë ju përcjell libri lexuesve. Komente, argumente, po shtypje. Pa tjetër. Dhe i ftojmë të gjithë publikun. Dhe i ftojmë të gjithë që të na shkruajnë sa më gjatë, nuk ka rëndësi ndaç në inbox ose në publik. Më mirë do ishte madje në murin e faqes, sepse krijon debat. Edhe atë krijon shkëmbim informacioni me lexues të tjerë, sepse secili ka këndin e vet të leximit edhe të vështrimit të një libri apo të një të diçkaje në jetë. Kështu që është shumë e bukur nëse ne arrim të krijojmë një rreth njerëzish që lexojnë, shkëmbejnë mendimet e tyre dhe pasurohen shpirtërisht. Po besoj që po do të arrijë. Kjo është vlera më e madhe, të lexuar një libër. Aida, faleminderit për çdo herë që je prezente në studio dhe që na sjell sugjerime kaq të bukura. Shumë faleminderit dhe juve. Do të rikthehemi pas pak në minutat e fundit të transmetimit për ditën e sotme. Qëndroni me One Morning.